Panik në Izrael, një avion me 152 pasagjerë po vërtitet rrezikshëm në ajër. Në aeroportin Ben Gurion në Izrael janë aktivizuar të gjitha ekipet emergjente derisa pritet ulja e një aeroplani të dëmtuar në trup të cilit i mungon një rotë. Në aeroportin Boeing 737 gjenden 152 pasagjerë, kurse në aeroport kanë dalë qindra autoambulanca, zjarfikse, policë dhe ekipe emergjente dhe që të gjithë janë në gjendje gatishmërie. Aeroplani i dëmtuar është duke fluturuar nëpër zonën ajrore të Izraelit me qëllim që të shpenzojë sa më shumë karburant dhe ta ketë më të lehtë uljen në pistë. Fillimisht në ajër ishin ngritur aeroplanët luftarak, të cilët kishin marrë informata se bëhet fjalë për një aeroplan të dëmtuar dhe që i mungonte rrota e majtë. Ky modeli Boeing 737 i ka dy rrota në të dy anët dhe një nën hund që ndihmon në uljen sa më të sigurt.